Opozita refuzon të jap fund bojkotit dhe këmbgul në garancinë ndërkombëtare. Përgjigjja ndaj majorancës erdhi nga Brukseli, ku lideri i opozitës Lulzim Basha po merr pjesë në samitin e Partive Popullore Europiane. Pasi majoranca në parlament vendosi që të ngrihen dy komisionet hetimore, të kërkuara nga opozita, ai për serverin e tatimeve dhe për shkarkimet nga administrata. Partia Demokratike deklaron se majoranca më në fund vendosi të zbatojë kushtetutën. Reflektimi për të zbatuar ligjin dhe kushtetutën është vetëm një detyrim. Do të ishte normale të kërkojë ndjes. Të kërkojë ndjes para publikut, para qytetarëve për këtë shpërfillje të jashtëzakonshme që është bërë kushtetutës dhe ligjit. Por lideri i opozitës thekson se kjo nuk mjafton, duke ngritur pikpyetjen se çfarë garancish ka se nuk do ta shkelin sërish kushtetutën, ndaj kërkohet garanci ndërkombëtare. Nuk mund pranojmë që zbatimi i vendimeve të gjykatës kushtetuese, zbatimi i kushtetutës të jenë në funksion të humorit të qeverisë apo të shumicës. Prandaj kemi propozuar një marrëveshje shumicë opozit për këto dy çështje, për shpërfilljen e paprecedent të vendimeve të gjykatës kushtetuese dhe për kriminalizimin e kuvendit, marrëveshje e cila domosdoshmërisht kërkon garanci ndërkombëtare. Lulzim Basha deklaron se për dekriminalizimin e kuvendit, kryeministri Rama vazhdon të mos e shohë të vërtetën në sy dhe e kërkon prej tij të distancohet. Kjo është qasja që pret opozita, deklaron kreu i PD-s, ndërsa spekulimet meskine u vlejnë vetëm trafikantëve me dhe pa mandate.